Rregullimi i shpellës vazhdoi deri afërmbrëmjes. Fëmijët morën edhe truezën e anijes dhe e vendosën në mes të saj. Para orës 7, të gjithë umblodhen në të vetmen dhomë të shpellës së francezit. Ajo tashmë do të përdorej si kuzhinë dhe si fjetore. Në orën 9, të gjithë kishin rënë në një gjumë të thellë përveç Filkoksit dhe Donifanit, të cilët kishin radhën e rojes dhe për këtë ndezur një zjarr të madh dhe hyrja e shpellës për të ngrohur dhe për të trembur kafshët e egra. Të nesërmen, më 9 maj, moti ufto mjaft dhe temperatura u ul gati në 0 gradë. Megjithatë, gjatë atyre ditëve fëmijët nuk u larguan shumë nga shpella. Disa prej tyre shkuan të zinin shpend për gatim sepse liçeni, këneta dhe lumi kishin me bollek shpend të ndryshëm. Donifani u kënaq duke vrarë rosa të egra, shapka, mollenja dhe shpend të tjerë. Madje fëmijët gjatë shëtitjeve gjetën edhe bimë të dobishme me të cilat krijuan rezerva dimrore. Gjithashtu krahas gjuetisë së shpendve ata merreshin edhe me peshkim. Zinin shumë trofta, madje një ditë i vërsoni shkoi fitimtar në shpellë me një salmon të madh në dorë. Kishte luftuar gjatë për ta zënë atë. Në 17 maj ndodhi ajo që pritej. Atë ditë Briani me disa shok shkuan në pyll në rrëz të brekut shkëmbor. Ata ecnin në afërsi të shpellës së franceze duke kërkuar ndonjë shpellë tjetër qoftë edhe më të vogël, të cilën ta përdornin si depo për materialet. Por, kur kaluan afër grobës, dëgjuan hungëritjet e ngjirura të një kafshe. "Mos është xhaguar?" pyeti Vebi. "Jo," u përgjigj Donifani, "është një struc." Ata u gëzuan shumë sepse kishin dëgjuar që kishte mish të mirë, sidomos në pjesën e gjoksit. "Ne duhet ta kapim të gjallë," u tha Vilkoksi. "E po, nuk është e lehtë kjo," ja priti Krosi. "Le ta provojmë," tha Briani. Dhe me të vërtetë, fëmijët më në fund e kapën strucin. Dimri kishte ardhur me të gjitha shpërsinë e tij. Koha ishte e keq dhe ftohtë. Fëmijët si të vegjlit, ashtu edhe të mdhenjt, nuk dilnin dot jashtë. Të shtrënguar që të gjitha punët t'i bënin brenda në shpellë, u doli si nevojë të domosdoshme të zgjeronin banesën e tyre. Zgjerimi i shpellës nisi më 27 maj. Në faqen e djathtë filluan goditjet me çekan dhe me dalt. Dhe gjatë 3 ditëve puna u bë në kushte akoma më të mira. Copat shkëmbore gëlqërore hiqeshin pa vështirësi. Tashmë fëmijët do të kishin një vend akoma më të gjerë ku do të qëndronin. Në prëmjen e 10 qeshorit pas drekës, të gjithë fëmijët u mblodhën në salon. Në salon rreth sobës dhe filloi biseda për të vënë emra vendeve kryesore të ishullit. "Një gjë e tillë do të jetë shumë e dobishme dhe mjaft praktike," tha Briani. "Emrat duhet vënë, por mbi të gjitha ti zgjedhim të bukur." "Ashtu siç kanë vepruar Robinsonët e vërtet ose imagjinar," tha Vebi. "Në të vërtet, shok të dashur," tha Gordoni, "ne nuk ndryshojmë fare nga Robinsonët." "Një kolegjë Robinsonësh," thiri servisi. "Duhet ta dini, shok," tha prap Gordoni, "se me emra që do të vëm reve, lumejve, pyjeve, liçenit, bregut shkëmbor, kënetave, do ta kemi më të lehtë të njohim ata, të orientohemi e të lëvizim në rast nevoje." "Po, si do të quajmë lumin që derdhet në gjirin Slogji?" e pyeti Vilkoksi. "Lumi Zelanda," propozoi Baxteri. "Ky emër do të na kujtoj atë dheun ton të dashur." "U pranua," thirën të gjithë një zëri. "Po liçenin si do të quajmë?" tha Garnet. "Më qënë se lumit i vum emrin e Zelandoson," tha Donifani, "atëherë liçenin mund ta quajmë liçeni familja, në kujtim të familjeve tona." Ky propozim u pranua me britma gazmore. Po me një miratim të përgjithshëm, u pranua edhe emri Auckland, me të cilin u pagzua kodra më e lartë e bregdetit.
emërtimet e tjera u bënë si më poshtë. Vendi ku gjend gropa u quajt pylli leqeve, pylli i Moçalit u quajt vendi midis gjirit Sllogji dhe brekut shkëmbor. Këneta jugut u quajt vendi kënetor që mbulonte gjithë pjesën jugore të ishullit. U emërtuan edhe vendet të tjera të ishullit si pas ndonjë ngjarje që kishtë ndollur. Tani, e kishtë radhën ishulli për të emërtuar. Ej, prisni, prisni, e di unë si t'ja dhëm emrin ti ishulli, thiri kostari. Është i zoti voglushi, tha garneti. Ska dyshim, a i do t'a quaj ishullin baby, ja priti servis. Jo, ky emër nuk i pëlqen kostarit, tha Brian. Le ta dëgjojmë propozimin e ti. Fëmia i emocionuar nuk po fliste. Fol kostar, i tha Brian duke i dhënë zemër edhe me duar. Unë jam i sigurt se do të na propozosh një emër të mirë. E po mirë, tha kostari, me qënë se ne jemi nxënësit e kolegjit Sherman, le ta quajmë ishullin Sherman. Propozimi i tij u prit me duar trokitje. Kostari e ndjeu veten shumë të gëzuar. Ishulli Sherman. Me të vërtetë që ky emër kishte një tingëllim të bukur dhe mund të zinte vend mirë në atlaset që do të hartoheshin në të ardhmen. Ceremonia mbaroi. Të gjithë mbetën të kënaqur. Në çastin kur u bën gati për të pushuar, e mori fjalën Briani. Të dashur shok, tani që ne i vum një emër ishullit ton, a nuk do të ishte arsyeshme të zgjedhim edhe një kryetar për të ullhequr? Një kryetar? Pyeti Don Ifani me ngut. Po, mua më duket se kjo do të ishte një gjë e mirë për të gjithë, tha Brian. Të zgjedhim një nga ata që ka autoritet mbi të tjerët dhe që ja dëgjojnë fjalën. Po, një kryetar, tha Don Ifani, por me kusht që ai të zgjidhet për një kohë caktuar, për shembull për një vit. Por ama të ketë të drejtën të rizgjidhet, shtoi Briani. E cilin të zgjedhim? Mua më duket se djalë më të zgjuar dhe më të mëmshur se Gordoni nuk kemi këtu, tha Brian. Po, po, rrobt Gordoni, thirrën të gjithë një zëri. Kështu, Gordoni u zgjodh kryetar i kolonisë së vogël të ishullit Sherman. Në fillimin e muajit maj, stina e dimrit u shtrua këmbëkryq në ishullin Sherman. Gordoni kishte marrë të gjitha masat dhe sikur dimri të zgjaste shumë. Banorët e vegjël të ishullit do të ishin të detyruar të qëndronin brenda në shpellë deri në ditët e para të tetorit. Për të organizuar sa më mirë jetën në shpellë, Gordoni nisi të hartonte një program të holësishëm ditor, që të gjithë fëmijët të ishin të zënë me punë dhe të mos i kalonin ditët kot. Do të kishin një program studimi, i cili u hartua në dy pjesë, një për të veçlit dhe një për të rriturit. Biblioteka e shpellës kishte disa libra shkencor dhe disa libra me përshkrime ultimesh, por këto nuk mund të përdoreshin vetëm në mënyrë të kufizuar. Duke menduar që të mos i mingarkonin të vegjlit, vendosën të zbatonin një program ku ushtrimet fizike të mos mbeteshin prapa edukimit mendor. Kur koha të ishte e mirë, të vegjlit nuk do të fishnin më rroba të trasha edhe do t'i lejonin të shëtistin dhe t'luanin në ajrin e pastër. Programi i punës u hartua duke u nisur nga këto parime. Mos përbus asnjë lloj pune, sepse ajo nuk është e padobishme. Bëj sa më shumë përpjekje që t'jetë mundur në çdo çast. Ky program u miratua nga të gjithë anëtarët e kolonisë. U caktua që mësimi të zhvillohej në sallon, 2 orë para dite dhe 2 orë pas dite. Sipas rrallës, Briani, Don Ifani, Crossi dhe Baxteri, të cilët ishin të klasës së 5, dhe Wilcoxi me Webin që ishin në klasë të 4, do t'u jepin mësim fëmijëve të klasës së 3, të 2 dhe të parë. Ata do të mësonin aritmetik, gjeografi, histori. Këto do t'i jepnin duke u mbështetur të librat që kishte biblioteka dhe të njohuritë e tyre. Kjo do t'i ndihmonte shumë që ata vetë të mos harronin ata që kishin mësuar dikur. Veç kësaj, 2 herë në javë të dielën dhe të hënën,
do të bënin mbledhje për të diskutuar për problemet të shkencës, të historisë dhe të ngjarjeve të ditës. Në plan, ishte vënë që të raportohej për ngjarjet e ditës. Gordoni, si kryetar i kolonisë, mundohej që programi të zbatohej me përpikmëri. Në fillim, ata morën masa që të mbanin me rregull të plot dy gjëra që kishin lidhje me kohën, kalendarin dhe orën. Ata kishin kalendarin dhe orën e Anies Logji. Për të grisur fletët e kalendarit dhe për të vendosur orën, u caktuan dy të mdhej, Wilcoxi dhe Baxteri. Ata u caktuan pasi ishin shumë të rregullt. Për të marrë me barometrin dhe termometrin u caktua Webi. Ai kishte për detyrë të afishonte çdo ditë shtypjen atmosferike dhe temperaturën e ajrit. Gordoni vendosi gjithashtu duke marrë dhe mendimin e shokve që të botohej edhe një gazet ku do të pasqyroheshin të gjitha ngjarjet e ditës në ishullin Sherman. Baxteri madje doli vullnetar për të bërë punën e gazetarit dhe për merit të tij, gazeta Shpella e Francezit doli në rregull dhe me hollësi krejt të sakta. Pas drekën asaj dite u dha një koncert ku Garneti i ra fizarmonikës, ndërsa të tjerët kënduan. I vetmi që kishte zë të mirë ishte Zhaku, por ai ishte i kredhur në mendime. Këtë asnjë nuk dinte ta shpjegonte dhe nuk merrte pjesë në gëzimin e shokëve. Megjithse ju lutën t'ia merrte një herë asaj këngës që këndonte në kolegjin Sherman, Zhaku nuk pranoi. Ajo mbrëmje u mbyll me një fjalim të Gordonit. Rreth orës 10 kolonia ra në një gjumë të thellë e ruajtur nga fani, i cili e ndjente veten krenar, sidomos kur afrohej ndonjë kafsh e dyshimt. Gjatë muajit qershor i ftohtë i zurit të bëhej më i madh. Një ditë Weberi vuri në dieni shokët se barometri shënonte 12 gradë në zero. I gjithë vendi rreth shpellës së Francezit ishte mbuluar me një shtresë dëbore afër gjysmë më metrit të trash. Era e cila filloi të frynte nga jugu mori drejtimin nga perëndimi dhe kështu solli ngritjen e temperaturës. Banorët e vegjël të kolonisë dolën jashtë dhe anisën luftës me topa dëbore. Të gjithë morën pjesë në lojë me përjashtim të Zhakut, i cili rrinte si shikues. Kros, gjoja si padashje, e goditi fort me një top dëbore Zhakun. Ai nuk e duroi dot dhimbjen dhe bërtiti. "Nuk desha të qelloja," i tha Krosi. "Më fal, gabova." Këtë përgjigje i jepte gjithë një këtë djalë grindavec. "Pa dyshim që nuk deshe," i apriti Brian, i cili me gjithë si ishte përfshirë në beteje do gjoj klithme në të vdhajt. "Por, gabon kur e vërtit topin me dëborë me sa fuqi që ke." "Mire, gjeti, çdo Zhaku që rri në mes kur nuk vjen të luaj me ne," u përgjigj Krosi. "Se bëni fjalë," thirri Donifani. "Dhe për çfarë pa, për budallalloqe." "Mirë, ashtu qoftë, s'ka gjë," u përgjigj Brian, i cili e dinte që Donifani kërkonte të gjente rast për t'u zënë. "Vetëm i lutem Krosit të mos e qëlloj për sëri." "E për se ti lutesh?" u përgjigj Donifani me përbuzje. "Nuk e kuptoj pse përzihesh ti Donifani në këtë punë," i tha Brian. "Kjo gjë më takon mua dhe Krosit." "Më takon edhe mua, Brian, sepse ti e ke marrë inat," u përgjigj Donifani. "Si të duash dhe kur të duash, unë jam gati," tha Brian dhe përveshi krahët. "Gati jam," thave Donifani. Në këtë çast arriti Gordoni dhe ndali grindjen që do të kishte përfunduar në grushte. Ai e qortoi Donifanin, i cili nuk bëri zë dhe gjithë natë duke mërmëritur me vete, u fut në shpellën e francezit. Megjithse i ndau, Gordoni kishte frikë se mos fillonte përsëri grindja midis tyre. Dëbora nuk pushoi për 48 orë rresht. Dhe për të dëfryer të vegjlit, servisi dhe Garnet ndërtuan një plak dëbore me kokë të madhe, hum të gjatë dhe me gojë të vogël si gogolit. Aty nga fundi qershorit fëmijët qenë të detyruar të hiqnin dorë nga çdo lodër jashtë shpellës.
Dobora arriti 3-4 metra trashësi dhe kjo e bëndet pa mundur daljen jashtë. Në qovë se ndo njëri do të gudzon të të shkonte edhe 100 hapa largë, kishte rrezik të mos kthehej më. Kështu, banorët e vegjël mbetën të mbyllur brenda rreth 15 ditë deri më 9 korrik. Por studimi nuk u ndërprej asnjëherë. Programi ditor u zbatua me rregull të madh. Mbledhjet u zhvilluan në ditët e caktuara. Të gjithë ndjenin kënaqësi. Tonifani, me zotësinë e fjalës, me njohuritë e tij të shumta që ndronte në krye. Sido që fëmijët një pjesë të madhe të kohës e kaluan brenda në sallon, shëndeti i tyre nuk pësoi ndonjë rënje. Kjo sepse ajrimi bëhej në rregull. Për fat të mirë, asnjë nga fëmijët nuk u smur, vetëm ndonjërin e zuri kolla ose pati dhimbje grykësh, por duke qëndruar në krevat dhe duke pirë të ngrohta, u shëruan brenda 2-3 ditëve. Ishte mbetur edhe një çështje tjetër për t'u zgjidhur. Zakonisht ujin e merrnin në lum. Mirpo tani lumi kishte ngrirë. Gordoni u këshillua me Baxterin, i cili pasi u mendua, propozoi të vendosej një tubacion nga lumi deri në shpellën e francezit. Kjo punë e vështirë u zgjidh me disa tuba metalik që i kishin marrë në anije. Më në fund, sipas një llogaritjeje të mirë dhe një pune të kujdesshme, uji u fut brenda në kuzhinë. Me afrimin e stinës së bukur të pranverës, fëmijët e ishullit Sherman po përgatiteshin të vinin në jetë planet e tyre që kishin bërë me nge në ditët e gjata të dimrit. Sipas hartës që kishte hartuar François Baudouin, ishulli Sherman nuk ishte shumë i madh. Erdi koha për të dalë jashtë pa frikë dhe për të larguar nga shpella e francezit për gjithë ditën ose për disa ditë. Rrobat e trasha i hoqën, i palosën në kujdes dhe i vendosën në përvendet e caktuara sipas etiketave të Gordonit. Donifani vazhdoi përsëri gjuetinë e tij. Vrau disa herë një lloj kafshë me brirë që i ngjante shumë dreri të veriut. Munduan të kapnin ose të vrisnin edhe ndonjë struc, por nuk i arritën qëllimit. Në mëngjesin e 26 tetorit, servisi deshit provonte që t'i hipte strucit që kishin zënë në fillim, të cilit ja kishte dhënë të gjitha pajisjet pa ndonjë vështirësi të madhe. Banorët e vegjël të ishullit dolën në fushën e sportit për të parë servisin me strucin e tij. Ndërsa Garneti dhe Baxteri mbanin shpendin e madh, sytis të cilit ishin mbuluar me kapuç, servis pas shumë përpjekjesh arriti t'i hipte mbi kurriz. Pastaj me një zë pak si të frikshëm thirri: "Lëshojeni." Struci me sy të mbuluar si kapuç mbeti në vend si i habitur, pasi servisi e shtrëngonte fort me këmbë anash. Në kohën që i hoqi kapuçin, struci ja krisi vrapit drejt pyllit. Të gjithë fëmijët vrapuan drejt servisit, por kur arritën atje, struci nuk dukej më. Për fat të mirë, servisi ra mbi një bar të dendur dhe kështu nuk u vra fare. "Ah, mor shpend budalla, ah, mor shpend budalla," tha ai. "Në të kapsha dhe një herë tjetër." "Ti nuk do të kapësh më kur ato," përgjigj Donifani, të cilit i pëlqente të bënte pak shaka me shokun e ti. Duket, servis, se miku yt i romanit, Zhaku, ka qenë një kalorës më i mirë se ti. "Kjo ndolli se struci im nuk ishte zbutur, prandaj," u përgjigj servis. "Struci as nuk mund të zbutet më shumë, more," i apriti Gordoni. "Unë të them se ti nuk ke për ta parë kur ma të shpënd, dhe mos harro se struci romanit është vetëm një fantazi." Ditët kalonin kështu për fëmijët. Në shpellën e francezit, gjithçka kalonte për bukuri. Brajani nuk pyeste fare në eshanin apo në për lavdronin.
A i bënte çdo punë që i caktonin dhe e quante si një detyrë që duhet ta kryente, pa menduar fare se çdo të mendonin të tjerët për të. E vetmja gjë që e mirakoste ishte qëndrimi pashpjegueshëm i të vllajt. Brian i vazhdimisht i kishte kërkuar Jacques-ut i shpjegonte arsyen pse qëndronte i heshtur dhe i mërzitur. Por kishte marrë të njëjtën përgjigje. Jo, vlla, s'kam gjë. Akoma nuk dëshiron të flasë, Jacques. E pyeti ai një herë. Gabon rënd pra. Në qovë se ti do më tregosh se si qëndron puna, ky do t'jetë një lehtësim i madh jo vetëm për ty, por edhe për mua. Ti sa shkon dhe bësh me ngrysur dhe me i heshtur. Shikom në sy, unë jam vllai yt. Është detyra ime ta di pse je i shqetësuar, çfarë të mundon? Vëlla, u përqiqëm në fund Zhaku, pasi nuk mund të mbante më të fshetën që e mundonde. E di se çfarë kam bërë. Ti ndoshta do të më falësh për shokët që të të thonë. Shokët, shokët, thirri Brajani, gjdo të thuash me këtë Zhak. Lotët ja kishin skuqur sy djali dhe me gjithë këmgulljen e Brajanit nuk tha gjë tjetër vetëse. Më vonë do t'i marrësh vesh të gjitha, më vonë. Pas kësaj përgjigje je merret me mend se sa u shqetësua Brajani. Që gjë të keqe kishte bërë Zhaku në të kaluarën. Këtë donte ta dinte me çdo kusht. Brajani vendosi që sa po të kthehej Gordoni, t'i tregonte për gjysmën e pohimit të Zhakut dhe t'i lutej të kërkonte edhe ai për ta zgjidhur këtë problem. Kote ke, Brian, i tha Gordoni. Lëre më mirë të veproj si pas ndërgjegjes së vetë. Pa dyshim ai do të ketë bërë ndonjë prapsi nga ato të zakonshmet dhe i e prëndësi, prandaj mos u bëj merak. Le të presim se me siguri do ta tregoj vetë. Të nesërmen më 9 nëntor të gjithë fëmijët ja filluan punës. Kishin shumë për të bërë. Në fillim ju desh të plotësonin nevoja që paraqiti mokoja. Guzhinjeri i vogël u tha se rezervat po mbaroheshin. Shpendët e mëdhej mungonin, po ashtu kafshët e gjahut. U pa e nevojshme të ndërtoheshin leqet forta për të kapur kafshë shpend të mëdhej që të kursenin plumbat dhe barutin. Dhe gjatë gjithë muajit nëntor, ata u morën me këtë punë. Më 15 djetor u organizua një ekspedit gjuetie në Gjirin Slogji. Koha ishte shumë e bukur. Gordoni vendosi që të gjithë fëmijët të merrnin pjesë në ekspedit. Të veçlit e pritën me thirrje të gëzuara këtë lajm. U vendos që nisja të bëhej në mëngjes dhe kthimi para se të binte nata. Në qoftë se do të vonoheshin, mund të ngrinin në kamp, në tjetër kamp në pyll, sa për të kaluar natën. Aty rreth orës 8, në të dalë të knetës, u dëgjuan të thirrurat e Krosit dhe të Vepit, të cilët ecnin pak më përpara se sa të tjerët. Menjëherë Donifani u nisi pari me vrap dhe pasti edhe shokët që i rrinin gjithmonë pranë. Si quhet ajo kafshë madhe atje, pyeti Doli. Hipopotam, u përgjigj Gordoni. Hipopotam? Që emër i çuditshëm, tha Doli. Hipopotam do të thot kali i lumit, u përgjigj Brian. Po i nuk ngjan fare me një kali, apriti kostari. Ashtu është ta servis. Si pas mendjesime, më mirë do të ishte ta thërisnim kokopotam. Këto fjali bën të qeshnin me gjithë zemër të veçlit. Ora ishte 10 paradite kur Gordoni doli në bregun e gjirit Slogji. Ndalesa u bë afër buzës së lumit, në vendin ku ngrit kampi i parë gjatë shkatrimit të anijes. Në buzë të detit dukeshin rreth 100 foka, të cilat rëshqisnin midis shkëmbinve ose ngroheshin në diell. Fokat ndoshta nuk kishin parë kurrë njerëz veç francezit që kishte vdekur rreth 20 vjet më parë. Për këtë arsye që të gjuanin, ata duhet të kishin shumë kujdes. Fëmijët morën masa që të mos i trembnin, se brenda disa sekondave ata mund të zhdukeshin në detë.